Dua t'ju pyes në mënyrë të drejtë për drejtë. Ju e doni rikthimin e Lulzim Bashës? Nuk e dua unë, s'vendosun për këtë gjë. Se do t'ishe tushme, do t'ishe tushme të them unë sot. Jo, jo, ju personalisht si e mendoni ju personalisht Lulzim Basha, duhet që nuk e vendosni. Që të vi, meqenëse po më pyesni për këtë gjë, unë po ju them një gjë. Lulzim Basha është produkt i Sali Berishës. Apo ja, këtu jemi në rregull. Dhe meqenëse është produkt i Sali Berishës dhe meqenëse krijoi këtë çarje. Nuk po hy histori se keni diskutuar me mira erë, s'është nevoja ta diskutojmë tani. Lulzim Basha duhet, në rast se mendon të kthehet te Partia Demokratike, në rast se mendon të hyjë këtij procesit, të hyjë në valën e këtij procesi, duhet të sqarohet, duhet të shpjegohet, të vijë në televizion dhe të thotë të gjitha të vërtetat e veta. Nuk ka asnjë qasje për të qenë fitues diku, po nuk qenë ndershëm. Et vi ti thotë të gjitha të vërtetat. Mirë, shpjegimi jepet në televizion që kemi thuaj apo duhet të dalin në bazë tek demokratët, ja u japi atyre. Bazë demokrata ajo është ajo nuk diskutoj. Ata me të cilët nuk e shpjegoi kur në fakt. Ajo është matter of course. Ajo është matter of course, po un them një shpjegim publik se në salla me demokratat është matter of course. Edhe gjëra që mos e mostuen publik duhet i thot, sepse premtoi ti thot, edhe si tha. Nuk i tha, për çfarë nuk i tha? Për të mbrojtur zotin Berisha, si tutorin e vet, me të drejtën e vet, askush nuk mund të gjykoj fare, por s'kam drejt ta gjykoj pse njeriu kam nevojë të ketë respekt deri në fund për tutorin e vet, është e drejtë e tij, por janë disa është një moment, ndryshe pastaj do të maj barr, që ndoshta se ka të vetëm po ka dëshirë ta mbaj. Është zgjedhje e tij, për cilën mund të jetë barr. Nuk e di. Këtë gjë nuk e di. Unë do doja, do ta këshilloj, nëse unë do të isha këshilltari i tij, do kisha thënë, zoti Basha, ti mendon ose po projekton të kthesh te Partia Demokratike? Sigurisht, pas votimit të pastër, një nga kushtet që më kanë thënë ndjemt në Elbasan, ndjemt e vajzët, ka qenë proces i pastër. Vetëm ky është kushti i panegocueshëm. Në rast se fillon e bëhet pis, si qershori 2021-shit, ne do t'ikim. Këtë e kanë thënë. Pra një rikthim me kusht të Lulzim Bashës. Si me kusht? Me kusht në kuptimin që të sqarohet për jo rikthimin, se vendosur rikthimin e Lulzimit. E para nuk e di nëse kanë mend, ju thoni që e ka, atëherë mund ta ketë, unë nuk e di, nuk jam unë. Nuk e thot ai në fakt se të gjithë të tjerët nuk kanë atë konfidencë. Ka dalë nga hiçi gjithë këto muaj as fushatën bëri nuk ka pa, por tani po e bën tani fushatën. Unë nuk kam aq konfidencë me të ta pyes a ka ndërmend të vi ajo. Është çështje e tij. Sepse unë gjithmonë përpiqem të jem distante përpara parlamentit që nuk kam ikur kurrë nga PD. Është një ikje e përkohshme. Unë përpiqem të jem distante, të jem distante në mënyrë që t'i them gjërat e mia. Sepse ju keni parasysh, nëse krijon, po u njoftë shumë si thon, si sot vjetrit. Ju vlerësoj pikërisht për këtë. Unë jam distante sepse këto janë gjëra në cilat njeriu duhet të jam paktën unë jam përpjekur, mbase nuk është shumë e këshillueshme në politik. Ti je shumë e drejtë për drejtë edhe e sinqert, por unë nuk kam as shumë as fitoj në këtë politikë në kuptimin e asaj gjës që do të humb, që sa të vërtetën. Kështu që unë njoh vetëm këtë ligjësi që i kanë vënë këtë raport me demokratët, po edhe me publikun shqiptar përgjithësi. Dhe prandaj them që zoti Basha duhet të ketë këtë qasje në së vërtetës. Në rast se pra të duhet të purifikohet, se ti, si mund të quhet ky proces? Ballafaqimi, asgjë ballafaqimi. Çfarë ka ndodhur? Një katarsis thonë. Katarsis po, katarsis. Mbase ka gjëra që ne nuk i dim dhe publiku duhet i di. A nuk mendoni si mund të bësh i besueshëm? Ju e keni bërë këtë betejë të gjatë në fakt, përtej po themi Berishës dhe Bashës. A nuk do duhej që PD-ja të kishte një lider që shkon përtej këtyre dy figurave? Le ta nxjerrë PD-ja në proces, sepse nuk e nxjerr PD-ja. Sepse nuk e ka. Nëse janë këto brenda, flitet për këto brenda. Qovë dhe në partinë e vullës. Ato këtë i largoni ju në fakt. Për të dë zyrtari, themi ne. Unë kam shpresuar dhe kam ndjekur me shumë vëmendje, po dhe me shumë dashuri. Këtë shpur të vogël politikanësh, të ri, sot. Të ri, relativisht të ri, po të ri, për mua janë të ri. Nëse do të rriten, kanë pas mundësi se ka qenë tereni, i vështirë ka qenë. Se ka qenë në përplasje shumë e fortë. Skizma ka qenë shumë e fortë. Kanë qenë i tronditje shumë e madhe që na ka ndodhur se do ruhesh apo do përpiqesh të promovohesh. Kjo ka qenë një problem shumë i madh i këtyre djemve të ri dhe vajzave të re. Megjithatë, në këto kushte ka qenë e nevojshme të rriten politikisht. Gjë që nuk e kanë bërë. A kanë qenë të trisnuar nga nishat? A vetë kanë qenë të pasigurt? A ndoshta mjedisi? Janë shumë faktorë, nuk mund ta thuash shumë në mënyrë të prerë. Por unë do të kisha dashur të kisha parë sot vërtet të shkëputur. Të shkëputur në mënyrë të tillë që ne thoshim po. Ky është lideri. Se duhet, duket lideri, shembëllen lideri, duhet të shembëllej lideri. Nuk ka shumë mënyrë njëri përveç Berishës dhe Bashës deri tani. Po pse? Po pse këtë po them te dua pse? Mbase nuk i kanë lënë të dy këta që të shembëllojnë. Megjithatë ka mundësira që të shkëputesh.
ta jep mundësin mjedisi shqiptar të shkëputesh, ta jep parlamenti, një ta jep fultoria, ta jep fultoria. Tja u vini kufirin liderve dhe ti thoni, bol, nuk kam o nevoj për këtim, s'ka nevoj asë për katarsis? Unë i kam thënë, po, unë i kam thënë, humë si nuk ka nevoj pëse të rikëthejet. Unë e kam thënë, dhe jam bërë e keqin se e kam thënë. Të kam thënë, në botë kënë nuk mund të ndodhë të kjo, në një parti politike në botë, në Europë, kjo nuk mund të ndodhë të ngjelë shpenk 32 vite, njërës të ndëruar, sigurisht, por nuk mund të mbetë shpenk. Por kjo, ju shikoni, kjo kanë, kjo si të themë, kjo gjë tani është e kalcifikuar, do tjetë shumë e vështirë ta shkëpusim, ta të ndërirje. E drejt, po, kur shikoni gjëndjen, zonja Açka, gjëndjen në Partinë Demokratike, a ju vjen keq në një farë mënyre që latë jetën tuaj akademike për t'ja kushtuar një politike të mbetur në stagnacion, që ka mbetur pra tek e vjetra ose tek? Pastaj, është dhe një gjëra, unë kur fillova, Partia Demokratike nuk ishte në shembullim, por nuk ishte kështu. Unë kam përjetuar, më them rënimin, nuk është, mund të them rënimin. Kishte pritshmërinë për rotacion në atë kohë. Po, unë, madje pritëm të vinim në pushtet, pushtetin e zgjedhjet na i vodhën, ai sa na kanë vjedhur, kam përshtypjen se po, mund të ishim në, sepse po të shikosh të diferencë, diferenca është shumë e vogël, pra mund të arrij ajo diferencë, ndoshta edhe pak kujdes nga ana jonë, nuk e di, ndoshta kanë qenë, nuk e shpjegoj dot. Ka pas nevoj për një analizë më të gjatë se ku e qyshe e tek. Por, për t'ju rikthyer pyetjes, prapun nuk, pra a jeni penduar një për mënyrë që keni lënë jetën akademike? Sepse, shiko, edhe si shkrimtare jashtë, ja kam thënë dhe diku tjetër, po e them prapë se nuk është keq të përsërisësh gjën, që i kam parë gjërat më me sy kritik, që pse kjo gjë nuk ndryshon, si që është tek, ndoshta dhe me një lloj nervoze. Edhe kur jeni nga jashtë, ti sigurisht ti je komode sepse ti nuk e di se çfarë ndodh me ata që janë brenda dhe në çfarë, sepse politika është një, po them, një art kolektiv, një art në ansambël. Ndryshe unë jam shkrimtare, kam ekranin tim, kam letrën time, jam zot. Bëj kur të dua unë. Problemi është se kurse ky arti në PD-s po bëhet ai shumë në kolektiv. Po, kurse ansambli politika është ansambël dhe duhet bashkëpunosh me tjetrin. Çfarë po themin ne? Ne s'po bashkëpunojmë. Nuk duam të bashkëpunojmë.